Partia Demokratike ka denoncuar korrupsionin që sipas saj është bërë me inceneratorët në një dalje përmet nga Selia për dëlinditje me Taliaj, thotë se janë investuar 27 milion euro për inceneratorët fantazëm, sipas saj Rama po zhvat shqiptarët për të pasuruar vetë ministrat dhe oligarkët. Edi Rama mund të bëjë propagandë 24 orë 24 dhe të keq përdorë njerëzit në nevojë për një foto apo për një video më shumë, por ai nuk mund t'i fshihet dot të vërtetës së numrave. Dhe numrat tregojnë se Edi Rama po vjedh dhe po zhvat shqiptarët për të pasuruar vetë me ministrat dhe oligarkët e tij. Vetëm me skemën korruptive të inceneratorëve, Edi Rama u ka marrë shqiptarëve 47 milion euro, duke i futur ato në xhepat e Klodian Zotos, bashkëpunëtorit të Arben Ahmetajt dhe administrator në tre inceneratorët. Ajo që e bën edhe më skandaloze këtë skemë gjigante vjedhje është fakti se inceneratorët paguhen miliona euro çdo vit, megjithse dy prej tyre as nuk ekzistojnë. Sipas kontratës korruptive të firmosur nga Edi Rama, inceneratori fantazëm i Fierit ka marrë deri tani 18 milion euro, ndërsa i Tiranës 14 milion euro. Këto të fundit as nuk dihet në xhepat të kuj përfundojnë zyrtarisht. Pasi kompania është regjistruar në parajsë fiskale dhe pronari vetëm është i panjohur. 47 milion euro të vjedhura me inceneratorët fantazëm dhe të paktën 8.5 milion euro vetëm nga koncesioni i check-up-it që dëncuam dje, janë një pasuri e madhe që në vend që të investohen për shqiptarët, i shkojnë një grushti politikanësh dhe oligarkësh të korruptuar. Për Edi Ramën nuk ka asnjë rëndësi që pensionet nuk rriten, pagat nuk rriten, që të rinjtë dhe profesionistët po largohen nga vendi, që ekonomia është në krizë dhe biznesi vogël lufton për mbijetesë. Që t'japin fund kësaj krize, duhet zhbërë pushteti i paligjshëm Edi Ramës. Antidoti i vetëm për këtë virus janë zgjedhjet e lira të ndeshme që do t'japin vendit një qeveri e cila u shërben qytetarëve, duke nisur me anullimin e koncesioneve dhe PPP-ve korruptive si ky inceneratorëve. Veprimet e tilla sipas PD-s bien në kurrizë të shqiptarëve.